جوشي بكلاسة دو تيما ديكتيم Resultate të të nëzënit. Shkrua një tekst me të diktuar, përdor shenjat e fiksimit, pik dhe pik pyetje në fund të fjalis. Përdor drejt shkronjën e madhe në fillim të fjalis. Përdor drejt shkronjën e madhe për emra njerëzish vendesh. Ndan sakt fjalët në fund të rjeshtit. Shkruajnë sakt numërorët. Fjalë kyçe. Drejtshkrim, diktim, shkronjë madhe, shenjë fiksimi, ndarje në fund të rjeshtit, numëror. Situata e të nxënit, shkrimi i një pjese me të diktuar. Kujtojmë rregulla drejtshkrimore. Fjalia nis me shkronjë të madhe. Në fund të fjalisë dhëftore vendosim pikë. Në fund të fjalisë pyetëse vendosim pikë pyetje. Emrat e përveçëm shkruhen me shkronjë të madhe. Fjalët në fund të rjeshtit ndahen sipas rrokjeve. Por kujdes, fjalët një rrokëshe nuk ndahen. Për shembull, shoh, kap e të tjerë. Në fund ose fillim të rjeshtit nuk mund të mbetet një shkronje vetme. Për shembull, mi, u, ose i, ku, e të tjera. Shkronja dyshe nuk ndahen. Shkronja dyshe janë th, dh, sh, gj, zh, e të tjera. Për shembull, vesh nuk mund të ndahet. Në mes shkronja sh, ose madhështor, nuk mund të ndahet shkronja dh. Numërorët 2, 3, 4 dhe 20 shkruen pa ë në fund. Nga numërori 11 deri tek numërori 19 shkruen bashk dhe me ë në fund. Vetëm ato që kanë E shkruen të ndara, për shembull 21, 42 e kështu me radhë. Pjesa që do të diktojmë sot titullohet Gëzuar ditëlindjen jona. Do t'i lutem prindërve t'ju a diktojnë avash ashtu siç mësuesja ju a dikton ju. Dhe të mos i shikoni shenjat e piksimit, por t'i vendosni vetë edhe shkronjat, përdorimin e shkronjës së madhe, t'i gjeni vetë. Kam besim se prindrit do t'ju adiktojnë. Për para se prindrit adiktojnë, mësuesja për e lezon që ju të dëgjoni se ku mbaron mendimi, pra ku janë shenjat e piksimit. Fillojnë, gëzuar ditëlindjen jona. Sot mbusha 9 vjeqe. Kalova një ditë vërtet të bukur. Festa e ditëlindjes time doli shumë e bukur dhe mua më pëlqeu pa masë. Në fillim më pëlqeu torta me qirin të endezur. Pas tortës më pëlqeu dhurata që më bëri vëllai im Beni. A i dini sa vjeq është ai? Vëllai im është 13 vjeq. A i mi një dëshira dhe ëndra dhe mija. Më pëlqyen dhe pusullat me urime. Më shumë se çdo gjë, më pëlqeu prania e shokëve dhe shoqeve të mija. Kjo është pjesa që mësuesja ka sjellur. Kujdes, rregulla drejtshkrimore. Vlerësimi bëhet për shkrimin e një teksti me të diktuar, përdorimin sakt të shenjave të fiksimit, përdorimin drejt të shkronjës së madhe në fillim të fjalisë, përdorimin drejt të shkronjës së madhe për emra njerëzish vendesh, ndarjen sakt të fjalëve në fund të rreshtit, shkrimin sakt të numërorëve. Të mbarë dhe faleminderit.